mënyra se si ne duhet t'i kuptojmë drejt sprovat që na vijnë në këtë dunjë. E për t'i kuptuar drejt sprovat në dunjë, fillimisht duhet që t'i kemi të qarta dy gjëra. E para, vëllezër të dashur, është ajo se Allahu Gjellëshanuhu e Gjellë Gjellalu e ka bërë ligj, të cilin ligj ne do të kishim pas ndoshta dëshirë për të ndryshuar. Mirë po, këtë ligj e kemi të pamundshme të ndryshojmë. E cili është ky ligj? Allahu Gjellëshanuhu ka përcaktuar që njerëzit ka përmis provuar në dunjë. Dhe nga kjo neve në qartësohet se çdo njeri që ne e shikojmë në dunjë duhet ta kemi të qartë sa i ka problemet e vetë. Andaj, në këtë jetë ne nuk takojmë njeri i cili jetën e ka pas një problem. Çdo njeri i ka hallet dhe i ka problemet e vetë. Pse? Sepse Allah këtë ka bërë ligj. Dhe Allah në Kur'an në e thotë këtë, وَلَا نَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَالنَّقْصِ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ. Ka përcaktuar Allahu Gjellëshanuhu dhe na ka bërë me dije se në dunja ne nga për të na sprovuar në format të ndryshme. Pra, e para duhet kuptojmë se është ligj i Allah që ne të sprovohemi në dunja. Dhe e dyta, vëllezër të dashur, është ajo që ne duhet ta kemi të qartë. Se sprovat njerëzve në dunjë nuk ju vinë me dallim ose nuk i dallojnë. Allahu Gjellëshanuhu ka për t'i sprovuar të gjithë kategoritë e njerëzve. Do të sprovohet besimtari, por do të sprovohet edhe jo besimtari. Do të sprovohet i riu, por do të sprovohet edhe plaku. Do të sprovohet njeriu i cili është në punë të ndryshme, por do të sprovohet edhe njeriu që është pa punë. Me një fjalë, të gjithë njerëzit do të sprovohen. Dhe sprovat njerëzve ju vinë njëjtë sikur puna e shembullit të shiut, që në momentin kur bie, ai nuk i dallon se tek ndonjëra shtëpi do të bie më pak apo tek dikush tjetër do të bie më shumë. Bie njëjtë, por njerëzit në aspektin apo përballë provave ku dallojnë, dallojnë në mënyrën se si ata përcaktohen për të mbrojtur dhe për të tejkaluar provat. E tema e jonë është kjo, se si ne duhet të presim provat dhe si duhet të jetësojmë provat dhe si duhet të kalojmë këto provë. Nga se vëllezër të dashur, pasi që u qartësua se provat të gjithë dhe kanë me në ardhë, ka mundësi që ne të jemi prej njerëzve të cilët mund të sprovohemi në dunjë dhe nga sprovat që na vijnë ne vetëm me umërzit dhe mos me përfitu asnjë gjë nga sprovat. Ndërsa realisht sprovat neve në jetë na vijnë për çka? Na vijnë për të na ngritur në grada të larta tek Allahu Gjellëshanuhu wa Gjellë Gjellalu. Mirë po, mos kuptimi i drejt i sprovave, mos kuptimi i drejt i telasheve, mos kuptimi i drejt i asaj se si Allahu Gjellëshanuhu i përcakton sprovat, ndodhë që ne të balafaqohemi apo të kemi probleme të shumëta në këtë jetë dhe të mos përfitojmë asë një gjohishme. Dhe do të fillojmë nga njerëzit më të sprovuar në këtë jetë. Njerëzit më të sprovuar në këtë dunjë, nga Ademi alayhi salam e deri tek njeriu i fundit, padyshim kanë qenë njerëzit më të mirë. Dhe krahas asaj që kanë qenë njerëzit më të mirë, të mirët dallojnë me vetë, ka të mirë dhe ka shumë të mirë. Shumë të mirët padyshim që janë pejgamberët e Allahut xhallahu. Këta kanë qenë më të sprovuar se njerëzit normal. Po si që dalojnë njerëzit më të mirë dhe më të mirë nga të mirët, dalojnë edhe pengamberet normal nga më i miri pengamberve. E kush është më i miri për pengamberve, është vetë pengamberi jonë i fundit Muhammedi a.s. Dhe më i sprovuari nga të gjithë pengamberet ka qenë pengamberi jonë i dashur Muhammedi a.s. Dhe ajo që na qartësohet, vëllezër të dashur, është se
Allahu Jelle Shanuhu ve Jelle Jelaluhu, pejgamberin alayhi salatu ve selam, e dashti për shumë nga të gjithë pejgamberët e tjerë. Dhe për hir të dashurisë që kishte, sprova që i ka pasur pejgamberi alayhi salam, unë edhe ti nuk mund t'i kemi asë në ëmbët. Sprovat me cilët është balafaquar pejgamberi alayhi salatu ve selam, ne asë nuk mund t'i mendojmë. Vetëm me mendim se ne mund të kalojmë në përmjet të njëtave hapave që i ka pas pejgamberi alayhi salam, ne t'i shkojmë. Dhe hoxha juaj i nderuar ka folur gjithësisht për jetën e pejgamberit alayhi salam. Dhe nuk ka dikush prej juve që është këtu prezent që nuk e din se pejgamberi alayhi salam lindi pa babë, nuk e njohi babën. Më pas, pejgamberi alayhi salam i vdiq nëna. Më pas, pejgamberi alayhi salam do të sprovohet në aspektin ekonomik, do të jetë i varfër. Më pas, pejgamberi alayhi salam do të ngarkohet nga Allahu xhaleshanuhu për të thirrur njerëzit në Islam. Më pas, pejgamberi alayhi salam do të luftohet nga të gjithë njerëzit cilët rrethohen. Vazhdon, pejgamberi alayhi salam do të ngjelet pa asnjë përmbajtje dhe pa asnjë krah. Do të vazhdoj pejgamberit alayhi salam do t'i vdesin të gjithë fëmijët që i kanë lindur përveç njerëz vajzë, do të jetojnë në vdes pas pejgamberit alayhi salam. Por të gjitha këto janë gjëra që ne i dimë dhe i flasim, por ajo që është më e rëndësishmja të dashurit e mi, ne nuk mund të sprovojmë dhe nuk mund të arrijmë atë që është sprovuar pejgamberi alayhi salatu wa salam, vetëm kur të mendojmë atë që ka thënë Aisha radiallahu anha, se ndodhte 3 ditë rreshtazi të mos ndizet zjarr në shtëpinë e pejgamberit alayhi salam. Dhe kjo dëshmon se ka pas probleme në haje dhe në pije, në aspektin e varfërisë. Thot Aisha radiallahu anha diçka tjetër mbili me pejgamberin alayhi salam. Askush nga njerëzit nuk ka përjetu bindje dhe smundje më shumë se sa pejgamberi alayhi salatu wassalam. Dhe gjitha këta i ka përjetu vetë pejgamberi alayhi salam. Dhe me këta është lidhë dhe me këta ka jetu i dashur i Allahut. Pas pejgamberit alayhi salatu wassalam të njëjta sprova i kanë pasur edhe kush? I kanë pasur edhe shokët e tij. Dhe sa për ilustrimun duhet përmendi punën e Ebu Hurejrës, radiallahu anhu, i cili, vëllezër të dashur, është komentatori më i madh i haditheve të pejgamberit alayhi salam. Dhe thuhet për Ebu Hurejrën, radiallahu anhu, se ndodhte që në xhamin e pejgamberit alayhi salam shtrihej në bark, dhe rrotullisej me bark, a e dini për çfarë? Nga undësia e madhe dhe nga dhimbjet e mëdha që përjetonte si pasojë e kujt? E etjes dhe urisë. Me ditë të tëra pa ngrënë dhe pa pijë. Dhe tregohet një rast për Ebu Hurejrën, nga undësia e madhe e mendoi diçka që do të kishte mundësi ta tejkaloj këtë. Del në xhami dhe i pyet disa sahabë shokë pejgamberit alayhi salam, duke fillu nga Ebu Bekri dhe Omeri për një ajet kuranor. Dua të jetoni me këtë, se është shumë e lehtë, është shumë e lehtë të mendosh dhe ose unë të flas për këtë sprovë. Mirë po ta jetësosh këtë, është shumë e rëndë. Me fjalë të tjera, është shumë e lehtë të jesh shikues, ose folës, ama ta përjetosh, ose të jesh lojtar, shumë e rëndë. Mundoni të jeni në bartur apo në jetën apo në këpucën e Ebu Hurejrës, deri dhe e pyet Ebu Bekrin për një ajet kuranor. Jo se nuk e dinte, o Allah e dinte më mirë se Ebu Bekri ajetin që e pyeti. Mirë po mendoj tha, kur do ta pyes Ebu Bekrin, ndoshta do të më thotë ai, hajde në shtëpinë time dhe do të jap diçka për ngrënë, do të nxjerr një çumç, një gotë çumç ta pi, dhe do të më tregoj ajetin që e pyeta. Por Ebu Bekri nuk i shkoj mendja, e pyeti për ajetin, ja tregoj dhe mbaroj me kaq. Tha, s'pa gjë për Ebu Bekrit. Tha, ta pjesë Omeri. E pyeti Omeri. Omeri njët u përgjigj dhe ja tha përgjigj pjeqës që e bëri Ebu Hurejra, ja tha përgjigjen dhe vazhdoj.
mendoje veten tante. Dalësh në xhami, duke mendu dhe duke prit dikush për xhamatin, me thirr dhe me ta dhënë një gotë qumsht me evra, etjen tënde që brenda ditës nuk e ngron bukë. Kishte e buhurira. Jetoje këtë. A thua val, Allahu e la në këtë gjendje e buhurirën, se nuk e donte, ose se e urente, ose se dëshirote ta shen keqë, vallahi dhe billahi bu. Por Allahu Gjendeshanu kishte bërë kader të saktim, që e buhurirat të ngritështe në gra të lartë në gjennetet e Allahu Gjendeshanu. Pejgamberi alayhis salam krejt e sheh se çka bën e buhurira. Dhe ngrihet, e kuptoi qëllimin e tij dhe e mori e buhurirën duke i thënë, e ja të shkojmë në shtëpinë time, e të shohim nëse ka ngel diçka. Nuk ishte i sigurt pejgamberi alayhis salam se ka diçka në shtëpinë e tij për ngran dhe për të pirë. E ja të shkojmë bashkë. Dhe shkuan dhe e gjetën vetëm një gjys gote e fundit ushqim që ishte në shtëpinë e pejgamberit alayhis salam. Këta ishin më të dashur i tha Allahu xhaleshani. Mirë po, çka na qetëson? Njerëzit që më shumë ti ne duhet i xhelozojmë në këtë dunjë. Është gabim kur e xhelozon ti këtë që ka shtëpinë më të mirë se ti. Është gabim kur e xhelozon ti këtë që ka makinën, veturën më të mirë se ti. Është gabim kur e xhelozon dikë që ka shëndetin më të fortë se ti. Është gabim kur e xhelozon çfarë do lloj njeriu tjetër në dunjë. A e dini kush është personi i cili vërtet duhet xhelozohet? Njeriu i cili është i sprovuar më shumë në shoqërinë ku jetë duke jetuar. Çfarë njeriu që ti e sheh se është i sprovuar në të gjitha anët dhe e sheh se Allahu xhelaluhu i ka dhënë sabër dhe durim, dije se ai është personi që duhet xhelozohet. A e dini pse? Sepse Allahu xhelaluhu krahas provave që ati ja ka dërguar, ati ja ka dhënë edhe sabri, sepse Allahu ka përcaktuar që ai të jetë në gradat më të larta në xhenetin e Allahut. Dhe këta njerëz të dashurit e mi, që ne i shojmë sprovuar, dhe këta histori që ne i lexojmë se kanë qenë sprovuar, që ne këta sprova tash në fillim asë në ëndër nuk mund t'i mendojmë, apo edhe nëse i shojmë në ëndër t'i shtojmë. Këta njerëz në ditën e gjikimit, kër do t'dalën para Allahu Gjellëshanu hum, dhe kër do t'shojnë se Allahu qëpar ka përcaktuat për këta, a e dini që ka do t'thojnë? Do t'thojnë, si kur në dunja të këshin qenë edhe më shumë sprovuar se sa aj që kemi qenë. Do thot e buhurera që ka anku nga ushqimi, që ka pas këtë problem, që ne kur se kemi pas, dhe kur nuk do t'a kemi, deri në këtë deregje, do thot me atë sprov që e ka pas, sikur edhe më shumë se aqë t'i isha sprovu. Ndërsa të dashurit e mi, ne kur do t'i shohim njerëzit që Allah i ka sprovu në këtë dunja, që ndoshta në dunja në momentet saktore jemi gëzuar se nuk jemi si ata. Apo kemi thonë, elhamdulillah, që unë problemin e finalit nuk e kam. Në këtë gjendje kemi thonë, ne kur do dalë para Allah do themi, sikur në dunja të kisha qenë si këj. Sikur në dunja mos i kisha pas këtë, e këtë, dhe ta kisha te i kalu dunjon me halë dhe me brenga, e që sot ta kisha shpërdimin e finalit dhe të fistekit. Pse? Sepse wallahi dhe billahi, çdo gjë në dunjo që në ndodhë është e caktuar nga Allahu Gjellëshanu. Dhe Allahu Gjellëshanu i ka përcaktuar edhe për ty edhe për mu, mënyrën se si ka për në sprovuar. Mirë, në qoftë se denit, nuk do të marim shembullin e duhur, edhe mësimin e duhur, sonte, në këtë ligjeratë, edhe në ligjeratët që i kemi ndëgjuar në jetën tonë, për mënyrën se si duhet t'i pranojmë këto sprova, ne do të ballafaqohemi me këto probleme, ne do t'i kemi këto këtenashe, por ne nuk do të arrim shpërblimin. Pse? Sepse, thamë, Allahu Gjellëshanu njerëzit ka për t'i sprovuar të gjithë,
Mirë po, jo të gjithë do të dalin fitimtar nga sprova. E kush do të jenë ata që do të dalin për fitimtar? Kush do të jenë ata që do të fitojnë nga sprova? Ata Allahu Gjellëshanu do të jenë vetëm ata që do të jetojnë me ajetin kuranor u e beshiri sabiri. Allahu Gjellëshanu do thotë përgëzoj durimtarët. Andaj, ti që Allahu të ka sprovu me shëndetë, ti që Allahut ka sprovu me pasuri, ti që Allahut ka sprovu me probleme familjare, ti që Allahut ka sprovu me në një përgojim apo me në një telashe tjetër në dunjo, dije se ti Allahut Gjellëshanu u dëmë. U Allahim dhe Billahim dëmë. Edhe Allahut Gjellëshanu në përmit kësaj sprove, ka përcaktuar që ti me dhënë të mirat shumë të pasasaj. Mirë po, mos lejo që të bish prej sa i sprovi. Mos lejo që të vjen kjo sprov dhe të ta huf mendjen ti dhe ti të mirësh me sprovën dhe të harosh shpërblimin dhe të harosh atë që farë mund të arish në përmjet sprovës. Pse? Sepse besimtari sprovën e kupton. Si një mundësi e madhe nga Allahu Gjellëshanu që Allahu me të të ngrit në dunja. Andaj, digjera nuk duhet haruar në momentin kur balafaqohemi me në një problem në jetën tonë. Kjo është kuptimi i drejtë i sprovës. E para, vlezër të dashur, në momentin kur të vjen sprova. Ti tani mos i besimtar e din se për të ndihmu dikush veç Allahut nuk mund. Ti e di se për me të nxjerr nga një problem dikush në këtë jetë përveç Allahut nuk mund. Dhe thuaj elhamdulillah për këtë. Andaj në moment kur të të vijë problemi në dunjë, kujdes që problemi tënd në dunjë të mos i athuar dikujt tjetër apo të mos i ankohesh dikujt tjetër. Për kujt duhet të ankohesh vetëm Allahut? Nga se në qopë se ti i ankohesh dikuj tjetër, veç Allahut në momentin kur ti e sprovu, atëherë ti ka me të arë të lashja, dhe ti ki me e jetësuar të lashe, ti ki me jetu ma të problem, dhe nuk ki me fitu. Por kuj duhet me ju anku? Duhet me ju anku ati që e ka në dorë shpirtin tënë. Andaj dhe të kesh shumë kujdes në këtë rast. Dhe duhet marrë shumësim nga kush ka pejgamberët e Allahut Gjellëshanu. Në momentin kur Allahu Gjellëshanu e sprovoj e Ejubin a.s. pat pasuri, pat shëndet, pat forcë, i pat gjitha. Allahu Gjellëshanu e sprovoj amur të gjitha. Në atë moment, Ejubi nuk ju anku as kujt tjetër, përveç kujt? Përveç Allahu Gjellëshanu. Pse? Sepse e din të për të mirë. Se Allahu Gjellëshanu ja ka dërguar sprovë, njësi kja, sikur ja ka dërgu shëndetin dhe ja dhatë pasuri. Andaj në qokë sa i do t'i ankohesht e dikujt tjetër, veç Allahu Gjellëshanu vë Gjellëshanu, Allahu nuk do t'a shpërblente dhe do t'ja humte të gjithë atë mund që do t'a përjetante. Andaj Allahu e përmend në Kur'an mënirën se si Ejubi a.s. ju drejtua Allahu Gjellëshanu vë Gjellëshanu. Njëtë kemi e në rastin e Junuzit që u sprovohu. Nuk ju anku dhe nuk kërkoj ndihmë, po edhe sikur të kërkon të ndihmë Junuzit. Nga kërejt dunjoja një për një, a ishte mbrenda tri erësirave ishte. Ishte në erësirën e natës, ishte në erësirën e detit, ujit, dhe ishte në barkun e balenës. Kush mund të ndihmon të ati? Përveç kuj, përveç ati Allah që e kishte në nëmbyqyrje natën, e kishte në nëmbyqyrje ujë, dhe e kishte në nëmbyqyrje krijesën në cilën ishte Junuzi a.s. Dhe ai ju drejtua Allahu Gjellëshanu me bindje se Allahu Gjellëshanu ka për me ndihmu. La ilaha illa ente subhanek, inni kuntu minadh dhalimin. Nuk ka zot tjetër që meriton me të drejtë të adhurohet. Vërtet, unë i kam bërë padrejtësi vetes tim.
duket shumë thjesht si fjalë, por ta thuash këtë nga mbrenësia e zemrës tënde. Nuk ka problem dunjo që nuk ka mundësi Allahu xhaleshan me të të kalu. Dhe nga ai problem e fitu. Nga se sa do të mbaja të jenë problemet e tua në këtë jetë, wallahi kur nuk mund të jetë më e madhe se sa problemi Yunusit alayhis salam. Sa do të mbaja të jenë problemet e tua në këtë dunjo, kur nuk mund të jenë më të mbaja se problemi Yusufit alayhis salam. Yusufi ajo anku dikujt tjetër. Edhe pse kishte mundësi që t'i ankohet dikujt tjetër, por çka, a e dinte mirë kuptimin e drejtë të asaj që ka jemi duke folë, sprovës. Edhe a i kishte frikë që t'i ankohet dikujt tjetër nga se mund, që edhe problemi ta kishte, edhe që problem mos fitonte, edhe nga i problem kur mos dilte. Andaj, kërkoj ndihmë nga kush, vetëm nga Allahu xhaleshanuhu. Edhe pse ju kanë mundësi të shumta, që a i t'kallon dhe nga i shprovë, a i tha jo, i tha haramit jo, i tha ndimës e njerëzve jo, unë kërkoj ndimë nga kush, nga Allahu xhaleshanuhu. E pejgamberët tjerë më ardhën me radhë e deri tek Muhamedi a.s. Por edhe nëse i shenjë njerëzit e mirë, të gjithë kanë qenë të tillë. Thuhet për Imam Shafiun radiallahu anhu. Në momenti kur është smurë në jetën e tij, ka ndodhur për një kohë nuk ka dalë në xhami. Shikoni se si i kanë parë punët ata. Nuk ka dalë në xhami. A dini pse? Jo për dhimbjet e mëdha që i ka posëduar. Jo për dhimbjet, po për krejt diçka tjetër. Mbas një kohë është kuptuar se Imam Shafiu nuk ka dalë në xhami, nga se kur do të komunikonte me xhamatin e tij, dhe kur do të apjesnin xhamati si e, që thosë se jam mirë, nuk ka qenë mirë, ka qenë i smutë. Po të thosë se është i smutë, nuk ka dashë që smundjen e ti ta kuptoj dikush tjetër. Ka dashë vetëm Allahu xhaleshanuhu me ta. Ka dashë ankesën ta bëj vetëm tek Allahu xhaleshanuhu me xhaleshanuhu. Dhe të tillë kanë qenë njerëzit që i kanë kuptuar drejt sprova. Dhe fatkeqësisht, vëllezër të dashur, sot disa njerëz që ne i njohim, veç që janë musliman, janë bërë zotri, ose janë bërë ekspertë ankesa. Dhe kjo nga ndodhë mos shumëti. Me probleme shumë të vogla, pse nuk ka pas mundësim brenda javës, me ngramë ditre herë ëmbëlsi në shpinë e ti, se është mësu për qdo natë hajë ëmbëlsi, një natë i ka mungu diqka, nesër kur të delë dhe qka, e në halë në fund, e shumë probleme kemë. Një smundje e bërë, një grip i bije. Diçka që hitë se mundon asë në shtrap nuk e ku. Ka shkon, ka lëbis, me kanë pjet, familje të shpif, fëmijët i bërë me rapë, për kotë e kotë punë. Vetëm se i ka rani, o puta, i lodhë, i smundë, në halja, shkova, barova, ekspert i ankesa. Dhe i ngrati, ose të ngratët, mendoj se duke ju anku njëzve, kanë mundësi me i te kalu problemë. Sa të varë për ne kemi sot që vallahi dhe billahi, alhamdulillah që ka njerëz që ndihmojnë, mirë për në qovë se e shetë, a i ka problem me shpi, a i ka problem me smundje, a i ka problem me barbëri ekstreme, asë njëherë nuk është dalë dhe të shetë se kujt duhet i drejtojnë. E pjetë për shemë, me vitet të tëra nuk ka punë, vjenë dhe problemin e parë që ka, thotë po gjohë, me siguri kam të bom, pse vesho pas këtë bom ti, ma kanë më shërë, kismetën dhe unë nuk, gjdo pun që e nisi mu më përpundon kejtë dhe nuk kam mundësi me ma, dhe negativisht me ndonë, nëse e pjetë dhe i thu, mirë me finonë, atë këndohë ndë një herë që këtë problem që ma qajsh mu, tja qajsh Allahu që dhe shanë në kurish. Se ti pjetë e vetën thamë, ti që jetë ku prezent, një smundi që e ke pas, atë këndohë që të ngritësh natën, dhe të lusësh Allahun xhaleshanuhu me të te kalu. Ose je kap me djalin, ose je kap me rejnë shpi, ose je kap me ndë një shokë në kapë, ose ka tratu dikush dhe ndjesh i nam pas dore. Atë ka ndodhë që ti këtë angjesht ja parakjesësh Allahun xhaleshanuhu, ngritësh në pjesën e fred natë dhe të thush jara për alemi, o Zotë. Ndoshta unë i bëra padrejtësi vetës time, ndoshta unë jam fajtor për këtë problem që më ka ndohë. Mirë po, unë kam bindin e plot që ti ma ke dërgu këtë,
dhe përveç teje s'ka në kush që më largon këtë problem në jetën ti. Nëse se ke bërë të ke humbur shumë. Dhe nëse ju argun njerëzve për sëri ke humbur shumë. Nga se Allah këtë mundësi që të ka dhënë nuk e ke shfrytzuar. Por me ankimet që ju a ke bërë njerëzve problemi nuk i ke realizuar dhe nuk i ke zgjidhur. Andaj, kuptoje drejt këtë vllaj i dashur. Dhe në momente kur të provohesh, ndjehu krenar, sepse ti je në rangun e njerëzve të dashur të Allahu xhelleshanu. Allahu të ka dashur dhe të ka sprovu. Andaj, me këmbët e tua dhe me mendimet e tua dhe me ideologjinë tënde, me vendimin tënd, me dëshirën tënde, pasi Allahu të ka dashur dhe të ka veçu, mos di, mos lejo dalësh nga tllapa e njerëzve të mirë, dhe çka? Të hish në tllapën e njerëzve të cilët sprovohen dhe nuk përfitojnë asnjë gjë nga sprovat. Kjo është e para dhe e dyta. Në momentin kur të vinë sprovat i dashur xhamat, bën çfarë të bësh, mos i shaj ato. Bën çfarë të bësh, mos i nem me gjuhën tonë që i kemi të njohur, mos i nem ato. Këtë cilësi më shumë e kanë gratë. Një problem që e ka të djali, që i smuaj djali, i smuaj fëmija, në leti i smungjës, ku e qëtë këtë mira. Një problem që Allah të ka qëti, në gjithë këta njerës, ku e gjithë mu me mrakjo, në gjithë këta njerës, ku e gjithë mu Allah më të probusu, të hinë ka deri me zonët tëmë. Të hinë ati ku është bire, ku që dhe ti shkel, në diçka që nuk duhet realisht të shkelish. Andaj, mos lejo që të shajsh, që të shajsh kaderin e Allahu Gjellëshan, plus sa, dijen i vlezër të dashu se, ashtu si që e ki rësk, ashtu si që e ki rësk në granjën dhe pije, ashtu si që e ki rësk ditët që jetë duke jetu, o Allahin dhe Bilahin, kuptimi i drejt i sprovave dhe i telashëve në dunjo, duhet jetë. Në momentin kur ti këta i kupton si rëzk nga Allahu Gjellëshanu, nga se sprova realisht ose drejta është rëzk që të vjen nga ana e Allahu Gjellëshanu vë Gjellëshanu. Dhe mos e shanë, por prite, në moninës e si të vjen, qëndrome vetën tënde dhe krejt e fundin mundohu që ti është durim tënë. Mundohu që ti jesh sabërlin, mundohu që të arrish shpërblimet e mëdhaja që Allahu Gjellëshanu ka përsaktuar për kënd, për njerëzin që i sprovon. A nuk e kënë dëgjuar hadithin e pejgamberit alayhi salam që shpesh herë e përmendi, ju lutem për hir të Allahu, kur ta mendoni këtë natë, kur ta mendoni këtë ligjëratë, këtë hadith që ju jam i sigur se e dini, por prej saj natë vendosni që t'jetoni me këtë, në momentin kur t'i kish të lasët dhe problemet dhe sprovat të dunjo. Nuk ndonë që besimtarit edhe një therë në gishtin e ti t'ini, e që Allahu Gjellëshanu për ato mos është problem. Me këtë du t'jetosh. Për çdo problem, t'ka shajt një shok, t'ka ofendu dikush. Një problem i vogël djali e ka në shtëpi. Një problem i vogël në aspektin ekonomik. Ti jeton me këtë. Mos e mendo problemin që Allah ta ka dërgu, por ti mendoj e këtë. Mendoj shpërblimin. Nga se wallahi dhe billahi ka thamë për sprovat. Në qoftë se ti një orë je i smut. Me një problem, ki kokdimja, po dhëmbjën, apo të qka e vogël. Pa varësisht, ti shtu kje rahat. Dije se që jo orë që ti e ke njëtën tënde, me probleme dhe me të lashe, që jo është shkak dhe sebeb, që një orë gjunahë që ke bo me të fshinë. Dhe ti thuj, Elhamdulillah që jam ismur, me ndohë pastrimin e mëkateve që Allahu Gjellëshanu o e Gjellëshanu ka përcaktuar për ti. Pse? Sepse në këtë mënirë neve në mësoj Allahu në Kur'an dhe në këtë mënirë e kuptuar drejt ata njerës të cilët Allahu Gjellëshanu ju amunsoj ta kuptojnë drejt Islamin nga të qëpa këllitë në këtë dënjë. Unë dëshiroj
për mënyrën e zgjidhjes së sprovave, e bën anë diçka tjetër, do t'ju atregoj, do kisha dëshirë nga një pletë kështu, të një sure në Kur'an, që Allahu Gjellëshanuhu e ka zbrit për mënyrën se si duhet t'i kalëm sprovat, kjo jap të gjithë juve këtu. Mirë po për dy arsye nuk e prunë një, tash më duket shumë gjëra e thjesht, nga se tash kanë telefonat dhe kemi mundësi libra të gjëra të ndryshme me lexu, po e pa asaj kemi edhe Kur'anin, edhe dita nuk e disha numrin e njerëzve që do prezantojnë plus minus më mirë do la krejtë. Në momentin të dashur vëzë, kur ne sprovohemi në këtë dunjo, duhet ose mënyra më e lehtë e të kalimit të sprovave është në përmjet surës dhe duha. Dhe këtë sure është mirë, jo arabisht që nuk diskutohet me mësu, mirë po me mësu edhe kuptimin e saj në gjuhën shqipe. Nga se për çështjen e tejkalimit të sprovave, sure më e madhe se kjo nuk ka zbrit. Dhe wallahi, në qoftë se do të ishe njeriu më i sprovuar në dunjë, njeriu me problemet më të mëdha në dunjë, në qoftë se do ta mirë surën wad duha, ta marrësh përkthimin dhe ta mbash me vete ku shkosh. Dhe për çdo problem, ta lexosh në gjuhën shqipe, tash edhe në telefonat, nuk ka shansa teorike që të ngelet problem ose më të mirësh me asprov që t'ja godit në jetën tënde. Pa u zgjeruar shumë në komentimin e kësaj, do të përmendi kuptimin e surës Wad Duha dhe me këtë do të përmendim. Surja Wad Duha i ka zbritur për nga mbelit alehi selam pas një periude 6 mujti pa i zbrit shpallë. Kjo ka qenë periuda më e vështirë, ose ndër më të vështirat në jetën e pejgamberit alayhis salam. Pse? Se Allahu Gjellëshani ja bonoj shpalljen pejgamberit alayhis salam. Dhe pejgamberi alayhis salam u ndi shumë keq. A dini pse? Mendoj se nuk është i denj. Ose mendoj se Allahu e pa se ai nuk është për pejgamber. E nisi shpalljen dhe e pa se ai nuk mund ta bëjë këtë punë dhe e la. Dhe 6 muaj ditë, kjo ja ka hëndër trunin pejgamberit alayhis salam. E ka lënë shumë pejgamberin alayhis salatu wassalam. Për këtë arsye është ndër ditët më të vështira në jetën e pejgamberit alayhis salatu. Para mendo, ti je në një punë ku shpreson shumë me fitur nga një punë. Kishe nuk nuk krahasohet me shembullin e pejgamberit alayhis salam. Por ti ishte përmes sa për me pas të qartë ju. Dhe të bërë në punë, të premton një rrobë të madhe dhe të fortë për punën që do e bësh, dhe pasi që punon 2-3 ditë, dhe më nuk të thirë. Para me ndohë për qëka shë sa të thjeshtë, ti sa mërzitesh, më ndohë e pejgamberin alayhi salatu wassalam, 6 muaj, asë një kontakt me Allahun Gjellëshanuhu e Gjellëshanuhu, asë një lënë nga Gjebraili, i vetëm, ndërsa kështë fituar një si në mund të kujtë, të një muslimave. Dhe ata e nga cmoni. Dhe pas kësaj, Allahu Gjellëshanuhu e Gjellëgjelaru i zbret këto ajeti. A e dini sa të mbaje e këta ajeti? Wad duha. Pasha para ditën. Betohet Allahu Gjellëshanuhu në fillimin e ditës, në mëngjezin, apo në momentet e para kër linë djelë. Pse? Jo rafësishtë. Se në momentin kër njeriu ka problemet në baje në të një, që ka i temi? Dil val, shikoje dilin, se lind, dhe ka pillu një dit e re. Dhe mos u mërzit, sepse jeta nuk është vetëm sa ki problemi, jeta është edhe më e madhe se ka. Dhe Allah u Gjellëshani betohet në këtë, pejgamberit alayhis salam, pasha fillimin e ditës, para ditën, dhe momenti kër njeriu në qofë se ngrijet në momentin e mëngjezit, e ndjen atë freskin dhe atë fuqin brenda vetës e ti dhe problemet i lemi njën. U e lehi i dha se gja, pasha natën ku shtrin e rësirën. Qka të dëshiron Allahu Gjellëshanu t'i thot pejgamberit edhe njerë? O musliman, dije një gjë, se sa do që të mdhaja të jenë problemet e tua në dunjo ka një përfundim. Se? Se sa do që natët e erët,
să ducem brenda mea, să mă ducă asta de aici. Să ducem nata tiet e gjala. Qfar do që t'ket nata? Diesi më ngesi, a ju atë duha paradina ka me amë. Andaj edhe ti, di, se sa do që t'mdhaja të jem probleme në jetën tënde. Zatë që kam bërë problemet mu. S'kam që kam bërë problemet mu. Në këtë dunjot ku fizua. Pse? Sepse e di se pas problemeve, qka do t'vjen? Do t'vjen zgjidhja problemeve. Por ama, edhe zgjidhja problemeve, edhe gëzimi, s'ka që kam bërë mu. S'ka pëse të më shmenë gëzimi mu. Pse? Sepse e di se pas gëzimit, do të vinë kush, do të vinë probleme. S'ka që ka të më frikson nga ta mu. Pse? Se do të vinë dita. Por edhe në ditën, s'ka që ka shpresoj shumë unë, se do të vinë përsëri nga ta. Kjo është ligji Allahu Gjellëshanu. Andaj, betohet Allahu në erësirën, që t'ja bëjmë e dije për nga mërë të a.s. Sa do që ndijesh ti i vetëmuar, dije, se Allahu Gjellëshanu nuk të kalan vetë. Adhe dije se kjo ka një zgjidhje. Walen, ma wadda'aka rabbuke wa ma kala. Zoti it nuk të kalan e asë nuk ka përbuzur. E ndjesh vetën, pa përkrajnë Allahut, ngrihesh natën, bën dua dhe nuk e ndijon edhe nuk pranohen dua. Ndarë në shoqëri, e ndjesh vetën se kërkush nuk bën muhabet. Shkojsh në familje, e ndjesh vetën se kërkush nuk të respekton dhe ti ndjesh vetëmu. Njerë këtu ndjesh të pejgamberi a.s. Ma u wadda'aka rabbuka wa ma qala. Edhe ti, njerë si pejgamberi a.s. Dije se kret me takti shpinën ti ke dikën që nuk të përbuz dhe nuk të haron. A nuk të mjafton kjo që problemin t'i dush? Dhe të lashën dhe sprovët t'i dush, ti s'ki qka, s'ki pun me mu? Nëse kjo nuk, nuk mjafton, atëhere, ende kje problem ti me besimin në Allah në gjithë dëshanë. Pas psa, shikoni, pas i Allah t'a bërë me ti se kret me takti shpinën, Allah nuk të përbuz. Uela l'akhiratu khajru dheke mine l'ula. Dhe se bota e ardhshme është shumë më e mirë për ti se sa kjo botë. Po më kanë vdekë djetë, po kam bujtë për bukë, po i kam pas mundit e dënjënësë. Po unë e mamë. Po unë i kam pas të lashët e kretë dënjënësëmi. Ta mamë, po unë e mamë. Pse po unë e mamë? Pse dënjënështë, Allah, dënjënështë. Pse do tjetë, të djetë, një qinë, po sa duhet e tjetë punë të ka? Po pse duhet të mërzitesh? Nuk duhet të mërzitesh për shkak ose Allahu thotë, "Walal akhiratu khair", pa di çka të pret ti në qoftë se do të jesh durimtar në të sprova që ke pas. Se jeta që të pret pas kësaj dunjoje, që ti nëse i tekalon me sabër dhe me durim, është shumë më e mirë se sa jeta e kësaj dunjoje. Dhe pas kësaj Allahu Gjellëshanuhu e Gjellë Gjellalu e argumenton këtë që ka thotë. Për çdo gjë ta ka argumentu, për atë, nuk do të kesh fytyrë me dalë për Allah dhe me thonë këtë se fatë atë qarë. Për çdo gjë qarë, për çdo gjë argument. E thash, tha se nuk ka përbuz, a tha? A tha se nuk ka haru. Dhe ti a e ndjen vetëm ende se t'ka haru, Allah. Ti që je dukim dhe gjumë të muhabetit. Ose unë vetësime, se thash, desin e kam përgatit për mu, vallaj. Unë me i dhanë nga heret vetësime. Me qajt halë bashkë me ju. Për biti i të fjallit e. Dhe pjetës vetën dhe ty pjetë. A i ndjesh vetën hala se Allah të kalon pasdore. A i ndjesh vetën se hala Allah të kaharu dhe nuk kujton ti. A i ndjesh vetën se uelel akhirat ose dunjoja tjetër është shumë e mirë për ti si të dunjon. Nëse po, atër vazhdojnë me jetë tjetër të argumentonë Allah me një të surë. Uele sofe ju ati ke rabë buke për të rëda, e Zotë i të jebë ti e ti do të knaqish. Unë të premtoj, se nëse ti do t'i është durimtar, nëse ti do t'i është sabërli, nëse ti nuk do t'ju apohesh njerëzim, ato shka e thonë me herë, po s'këtemi, nëse ti nuk do t'qajsh njerëz me njerëzim, Allah ka premtu se Allah ka me dhënë dhe ka me knaqë. Ku? Po problemin më të madhë për do t'a kejsh, që atëherë ka me t'knaqë Allah? Që atëherë ka me t'knaqë?
Se kemi raste, e raste, kur njerëzit janë sprovuar, janë sprovuar sahabët. Dhe kanë qajtë momentin kura ka qenë duke u ekzekutu, duke vdek. Dhe kanë pjetë pse qarë, ka thamë qarë pse kom vetëm një shpirë. Se t'i kisha pas 100 shpirëta, e t'i kisha dhanë dhe t'i kisha sprovuar këtë gjendje. Për këtë qarë, qarë, se Allah më ka sprovuar me t'i kisha të bogër, du t'i kisha shumë matë madhe, për këtë qarë. Nuk qarë pse jam sprovuar. Nuk qarë se gjallin ka vdek, nuk qarë se s'kam punë, po qarë se nuk kom pas probleme ma të dhaja se kaqë. Edhe t'i kisha këta dhe t'bësha sabër dhe t'i te i kalojshë. Elem je gjithë ke jetimen për Allah, a nuk gjithë i Zotë jetim, a i t'i bëri ben ti, i thot për nga verë. Jetim ishte, adam për nga verë e nisëna. Ishte jetim pa përkraje, pa kur nisër diqë. Dhe i bëri ben, po jo qka i bëri ben, jo se i bëri ben. Por, i dha shumë, e ngriti ngradat larta. Por, këta jetë janë për pejgamberin, ama edhe për ti edhe për mua janë. Krejt ne jemi jetima. Krejt ne jemi jetima. Se njeriu nuk duhet të ndjetë jetim vetëm nëse se ka baba dhe nanë. Por, ti je jetim në format ndryshme në jetën tënde. Por që, Allahu Gjellëshanët ka ngritë dhe t'ka dhamë. Ua me gjende ke dalen përheda dhe të gjithit pa uzuar dhe ajtë uzoj. Ua me gjende ke ailen përhedna dhe të gjithit të varë dhe ajtë begatoj. Këto dhja jetë i përmenda për njëherë. Të gjithit pa uzuar dhe të uzoj. Nuk e njite, Allahu Gjellëshanu dhe Allahu ja mundësoj që të njohë formën më të mirë. Por edhe ti jetë i që, ti kur linde, a i kishe këtë folu që i kje sot? A i kishe këtë trup që i kje sot? A i kishe këtë fuqi që i kje sot? A i kishe këtë shpi që i kje sot? A i kishe këtë shëndet dhe këtë forë që i ndjesh sot? Jo. E kush ti dha gjitha këta? Nëse Allahu Gjellëshanu do të bonte emër që ti këmbët mos të triteshin, a do të kishin mundësi prindrit e tu, pa lejnë Allah të t'jepni këtë mundësi? A do t'kishte mundësi pasuria e kretë dunjohës nëse Allah nuk do t'jep të pamur i ti, ata me t'i dhanë? A do t'kishte mundësi kretë dunjoja beshët në të gjyëshmërin me t'a dhanë nëse Allah nuk Gjellëshanu zë t'a kështë dhanë? E, ti nuk kishe asë një sendiqë. Kusht t'i dhanë to? Ti dhanë Allah nuk Gjellëshanu. Dhe ti do t'i di se i njeti Allah, që ti ka dhanë gjitha këta. Që gjithit pa lëzumë, gjithit dobet, gjithit varpër, gjithit pa munqëm, gjithit pa dishëm. Nuk dishë se si duhet hajt, si duhet pirë, si duhet flitet, si duhet falet, si duhet të regulohet tjetë. Kretë këto nuk i dishë, kretë Allah. E ki Allah që kretë këto t'i mësoj. A nuk pas ka mundësi që aj Allah sprovat në dunjo që ti i ke me ti jetë dhe me ti largu dhe ti nëse jesë ka bërli me të shpërbli. Shumë rëndë ka bërë njëriju në qëmë se mendonë sa Allah këtë nuk ka mundësi të bëjë. Pse? Pse pasit të prendojë, nuk të lave të me kajë, unë do të bëjë. Jo, me kajë. Masi ta unë do të bëjë, të regojë sa Allahu është i mundëshëm për t'i bënë gjitha këta. Dhe ti me këta duhet jetojsh. Ua gjende ke a ilen për edhina dhe të gjithi të varë për ajtë begatoj, edhe në krejtë në fundë, edhe me këtë do të aprofundojmë në gjiratën. Për emme ljetime për la të tëher, o emme sajle për la të nëherë, të dashëm të emi. Qëpar të sprovën të njënët kesh, këta dyja, që Allah i përmenë këtë suhe, këta nuk i ke paskurë, dhe në nuk i kesh. Për emme ljetime për la të tëher, dhe mos e për u ljetime. Ke pas probleme, ke pas halë, ke pas të nashë, këtë okej. I ke të i kalu ditë në tonë. Mirë po, ke pas kujtë, ke shku dhe ke misedu, ke pas një shprezë. Nuk e gjenë jetim. Këtu nuk bëhet fjarë për jetimin që s'ka me nga dhe me pi, o për njeriun që ka s'ka bat dhe nga. Bëhet fjarë për njeriun që i ka gjitha këto probleme dhe nuk ka asë një kranë i jetën e ti. Këte në shpi, s'ka as bat, s'ka as nga. Dhe nuk një asë të diqë. Dhe këtë personë, Allah ta përkujton në këtë suhe, se sa do të mdhajat ke gjerë problemet e tua, të emmer jetime. Jetim i kësaj kategorie nuk ke qenë.
Në këtë kategori nuk e ardhë. U emme sa ile fela të nëherë, asë lipsin mos e përze. Nuk bëjt fjallë për lipës tjeshtë, që i ka bënë 200, 300 denar, 500 denar, e sa të fitoj, tash do të fitoj. Bëjt fjallë këtë e kërënor për lipsin, i cili të lip buk për me gramë, se s'ka asë një sendiqë. E ti këtë duke ki, tash krasoje vetën tënde me këtë. Krasoje vetën tënde me këtë. Dhe ti nuk do të arish këtë kategori. Dhe ti je për mashallah. Me probleme, me halë, me telashe që i ki, ti je për mashallah. Kur bëjt pjallë për njeriu që s'ka këtë këtë hiqë. Që ti nuk je sprovu me këtë. Edhe për, për fukaran i cili kërkon për me ngramë dhe për fi. Pse se s'ka. Andaj, mendoj këto dy kategori të njerëzive dhe krejt në fund, o emma bini emeti rabbi ke fe hadit, e të mire që të dha Zoti it, trego. Mos u bëj rob jo falenderus. Unë këtë javë kisha, para dy javë kisha dersin, për fjallën elhamdulillah që është harru nga fjallori jonë. S'kemi, s'mund t'jemi, probleme kemi, kur t'a shohish. Ajo është milioner. Si tregohet një bisedë mes një personi me probleme dhe një dietar. Shkon dhe janë kortë ti dietarit për duval zlarin të vdicja, mbarobë. A i ditë pami, i thot, wallahi, thot, ti je milioner. Thot, wallahi, s'kom. Thot, wallahi, ki. Thot, dietari betohet në Allah, a i betohet në Allah. Kushe ka drejt? Pa të shim që dietari sa e din peshën dhe verën e betimit. Thot, ti ke plot, ti ke plot, por ti im shep ata që i ki. Thot, e ku i kom? Thot, shikim të pami që i kenë fyrën të ndë. Në qopë se t'jap një oferë, për 50.000 euro, a ishe? Jo, po t'i e kikët. Me pasurin e kretë dënjohës nuk e ndronë. Dhe ti kur si s'provu nga kjo? Po njërë në këmë, që ti e ki, kur nuk e s'provu nga ndjenja, ku ke pas që i kishku? A ti që do të thotë, një bend, një hap të apë i jetën tënde, dhe të mos kesh mundësi pandimin e dikur. Ti me këtë se ke, ti del gjami, ti del kafe, ti shkon banjo, ti del në rrugë me këmbët e tua, dhe ti tu s'ko, dhe kur si ke thënë elhamdulillah Allah për këta këmbë që i ke, dhe këta këmbë që i ke, Allah ka dhënë argument, dikën e ka bënë, kur bënë për ti, dikur si ka, dikur se din djenjën e të pamurit, se ka pa kukurinë e pranverës që ti e shenë, dhe kur si thua elhamdulillah dhe që qarësh, dikur s'kur se ka pa djali, kur se ka pa vajzën, kur se ka pa pasurin që e posedon, të gjitha këtë e ki, a jeshtë po kurbon për ti që ta shoj sa Allah mundet, mundet Allah këta që dikur të ka ndalu edhe ti me ti ndalu, edhe ti këta nuk i përmet, e Allah ka s'provu me ti që ka shumë të vojë, edhe ti kret një metet Allah i apu të poshtë, para me ndonë dikur që i bënë mirë, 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 10 vjetë, 23 vjetë, mirët e këtë dënjohës. Njëherë jebonu në takim 2 minuta, edhe thot, me ti s'ka, njerë më i poshtë se ti s'ka. Para me ndonë sa i hidrosh, para me ndonë sa i nervozosh, orë nëse e shojnë bolësisht, me gjithë këto të mirët që Allah me ka dhonë, dhe nesë, me një sprovë shumë të vogël, që edhe atë sprovë kja Allah të ka qu për me të ngritë në gradat lata, në gjenetet e ti, se do nuk dhe me të leo poshtë, ti shkon dhe e prish dhe i rëna në gjitha. Kur që më s'ka? Unë, ma kjetë se më s'ka në dënjë. Unë, ma problemet e mirë, si ka të kur në dënjë. Kur të ti është në historikën e sahabëve dhe muslimonve të mirë, dhe të shorë është vitë si ti i milionet. Se ti kjetë të shka. Por, ti të mungon kuptueshmëria e drejtë e sprovave dhe të lasheve që Allahu dëshiron këtë dunjo dhe të regon dëshurin dhe i tëje në përmit sa i rrugit. Lusë Allahu në gjëllë e sharë, në gjëllë e gjëllë, që Allahu të në forcoj në rrugën e ti, të në mundësoj që në përmit sprovave të arim shpërblimet të lartë të kaj. Lusë Allahu në gjëllë e sharë, që në ditën e gjykimit të jemi në saf me njerëzit të sprovohen, por që këto sprova nuk i kanë të i kalu duke u amku të tjerëve, por kanë fitu shpërblimet të larta tek Allahu, duke qenë durimtar dhe sabërlik, dhe duke qenë nga ata që Allahu
janë përcaktuar me arritë shoqërin e ti në përmjet sabër durimit, nga sa Allahu thot, kërkoni ndihmë o steinu bis sabri o salat, tek Allahu gjëlle shanuhu o gjëlle gjelaluhu me durim dhe me namazin. Dhe këtu Allah e përmend durimin para namazit, për dallim prej ajeteve tjera, sepse Allahu dëshiron na tregoj se xhennetlit do të jenë durimtarë. Allah na bëj prej tyre. E kulu qouli hadha wastaghfiruhu li wa lakum wastaghfiruhu li ghufrlakum wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.